الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقني الإخلاص في القول والعمل، في السر والعلن. فلندرويم الله عز وجل Salavatet dhe selamet ja përcjellim pejgamberit të Allahut Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Elus Allahun azze ve gjell me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, mshira, rahmeti dhe falja Allahut, let jetë mbi ne dhe mbi gjithë besimtart deri në ditën e gjykimit. Selamu aleikum o rahmetullahi wa barakatuh. Me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, do të ndajmë disa fjalë, disa uzime apo këshilla, mësimi, leksioni jon i sodit, tani, titullohet domosdoshmëria e moralit në shoqërinë islame. Por me lejen Allahut azze ve xhel, po e specifikoj pak, po e ngushtoj, apo po e drejtoj këshillën, porosin në vazhdim, dhe po e rititullojmë edhe njëherë duke thonë, domosdoshmëria e ahlakut moralit tek vllaznia ton fetar. Me lejen Allahut azze ve xhel, do thot kjo është, do thot mësimi që ne në vazhdim do ta marrim. Domosdoshmëria, vajibi, nevoja e ahlakit, sjelljes, mirësjelljes, edebit, tek vllaznia ton fetar. Tek ata të cilët i falin peskot namaz, tek ata të cilët agjerojnë, tek ata të cilët e ndinë vetën fetar dhe musliman të mirë dhe praktikant islamit. Po më lejon edhe diçka të them, se neve nuk na intereson në islam kuantiteti, numri i njerëzve, po na intereson kualiteti. Letjet pra këshilla e jon, e veçantë vetëm për ata të cilët jon qëtu. Edhe njëherë, domosdoshmëria e ahlakut, sjelljes, mirësjelljes, edebit për neve që qëtu. Hajde, me lejen Allahut azze ve xhel, ndihmohemi në të awën alel birri vë takua, dihmojemi në mirësi, në takua lëk, frikë, respekt ndaj Allahut subhanehu vë ta'ala. Elus Allahun fillimisht, me të njëtën dua të cilët fillim, falenderova Allahun azze ve xhel, lezova një dua, një lutje me cilën dua dhe lutje njoni prej pedagogëve, djetarëve të umetit islam që sot është gjallë vazhdimisht fjalimet e ti, edhe është i fokusum në ikhlasin, sinceritetin Muhammed Hussein Jakubi, vazhdimisht e bën një dua, ajo është Allahumma rzukni el ikhlasa fil qawli wal amal fil sirri wal alan. O Zot, ma bën risk ikhlasin, sinceritetin në fjalë, në vepra të jashtme dhe ato të brendshme. Edhe pse është një temë bajgi pak e gjonë, po për shkak të përmbajtjes, qëndrimit do thot në vijat cilët kemi mendu me qëndru dhe me idhon disa këshila dhe disa mësime me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala, kemi nënvizu, kemi nda vetëm se disa prej tëne. Pra domosdoshmëria e ahlakut ndër ne në mesin tonë, temë me cilën vëllezrit dhe motrat tona që janë ullëzun islam dhe janë praktikus në mësimeve të islamit. Thonë ndryshe, pra dëshirojmë këshilohemi, të këshilohen vetëm se fetart. Fetart, në terminologjin të cilën e përdorim, në në mezveti, njërës të gjamis, njërës të fesa, fjallën vlaznia, multezimat, vllai i ullëzum, motër i ullëzum, këta na jemi mëset nevojshëm për këshilla, ullëzime dhe me kuptu sinqerisht, drejt, mirë dhe sakt
domos doshmërin e ahlakut, mirësjeljes son. Pse jemi të nevojshëm me marë mësimet tilat nevojshme? Pse ne jemi të nevojshëm për ta? Sepse vlaznijat ton, fetar ton, motrat ton, në jetën e përditshme, ty ne shohim shumë elemente, veprime, fjalë, qëndrime që nuk janë përputhje me mësimet e udhëzimet e islamit. Thonë ndryshe veprimet e disa vllaznive ton, motrave tona, fetarëve ton, janë veprimet gjahilijetit kaluarës, kur ajo është udhëzu, nuk i është pastru, nuk i ka eliminu, nuk i ka largu, për ato i ka marrë me vete, ndo njëherë bon aso veprime që ne emën të fes, ne emën dinit, ne emën mundohet me imbulu veprimet e gjahilietit, veprimet cilët nuk janë të pëlqyshme. Me fjallën gjahiliet, terminologjin gjahiliet, do të shohim, do të shohim, do të thot disa uzime dhe disa mësime pak më vonë. Fillimisht, robi Allahut, besimtari, fetari, na që të që jemi, qka duhet kuptojmë dhe qka duhet mësojmë, apo ne duhet nisen ta kuptojmë mirë dhe drejtë. Ta shlirojmë ndërgjegjen tonë, vedijen tonë nga veprimet e gjahilijetit. Ta shlirojmë ndërgjegjen tonë, vedijen tonë, nga veprimet e skalumës ku ato nuk kanë në vend në islam. Unë dëshiroj edhe njëherë që të më kuptoni drejt dhe të pranoni këshilë dhe të ndihmojmë zbashku në këshilë, se Allahu është dëshmitar, vëllahi për Allahun ju du dhe ju respektoj. Allahu këtë dashni në bon së mundur që ne të akzojmë dhe të përjetojmë në ditën e gjykimit dhe të fitojmë shpërblimin e Allahu të gjennetin e ti. Thuni amin. Unë jam një vllai juaj ku vetëm se e dëshiroj përmisimin, po atë sa mundemi ne zbashku. Tani vrejtjet, sugjerimet, këshilat, ndë njëherë jënë pak të padashuna për ne. Ndë njëherë për ne egzistojnë momente kur ne qka o ka folki, a bashk me mu ki do mu mara? A bashk në këtë ko e ka gjetë ki mu me më këshilu, mu me ma tërheqë vërejqen? Pse hoxha, këshilusi, po miret me identifikimin e problemeve tona? Pse kë njeri po mirë, i shkon mendje dikujt, pse kë njeri po miret me gabimet e vllaznive dhe motrave tona dhe po thot kështu kështu? Pse kë mu marë me këto kur ne kemi probleme shumë të noja? Problemi i shamive në shkolla. Qafirat po e bojnë këtë dhe këtë. Problemet ndryshme, musliman burgosen, musliman myten, këto. Pse? Hoxhallarët ton, këshillosit ton, po mundohen me i gjetë, me i identifiku dhe me i përmisu gabimet e muslimanve, kurse gjithë këto po ndodhin. Mirë, atër pyetja është apo me marë përgjigjen, edhe me, jo vetëm se me marë përgjigjen, po edhe me gjetë një rahati dhe një qetësi, për një me mundih mund të mira në mirësi. Kjo pyetja është me vend, me u bo fillimisht. Por, pse kjo është, apo mujtemi me thonë, e ka një arsye, apo një me u bo kjo pyetje fillimisht, se po jetojmë kohën e dyftirësis, po jetojmë kohën e munafiklëkit, po jetojmë kohën e kur mu shprehe popullorë që katundarë që dhët, gjë njeni mundohet mjali kryët me akull tjetrit. E mirë, që kjo mja bo qefin, mja maru qefin, ndërsy me i folë kështu mire, ki ti a i se ka, në ta, mi ali kryt me akëll, a është që kjo metod e islamit, a është që kjo ahlaki islamit, dhe a duhet tjetë ahlaki i joni. Këto na
do të pomundohemi të asharojmë dhe pomundohemi të ndihmohemi. Me një fjalë, mos me e përmisu dhe mos me e këshilu vllahun tonë, apo na mos me u këshilu që tu spaku që jemi, a është metode islamit, a ka qenë praktike pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Në vazhdim, do t'i marmi disa shembuj, do t'i ilustrojmë disa shembuj, shpresojtë Allahu subhanahu wa ta'ala, lusë Allahu në zëvegjel, që t'na lecoj qartësimin e këtune shembujve, t'ilustroj mirë dhe bukur, dhe besim na që t'u zbashku që jemi t'i kuptoj mirë dhe drejt. Cila ka qenë metoda dhe praktika e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem në përmisimin e ahlakit, sjelljes, mirë sjelljes besimtarve? Apo si Allahu subhanahu wa ta'ala e ka eduku pejgamberin aleyhi salatu vesellem që të këshilloj, që të edukoj sahabet? Shembulli i parë. A i ka mbulu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem lëshimet, gabimet e sahabëve që jënë bo. Shembulli i pare kemi ajetin e Kur'anit, ajeti i parë në surat El Enfal. Allahu subhanahu wa ta'ala thot jes elunek e anil enfal. Kulil enfalu lillahi wa rrasul, fattakullaha wa aslihu dhate bejnikum, wa atiullaha wa rasulehu in kuntum mu'minin. Që do thot, Allahu Azze ve Gjell i drejtojt pejgamberit alej salatu ve selam dhe i thot ty do të vesin o Muhammed për plaçkën e luftës. Thuaj, kazaj atynve, se plaçka e luftës i përket Allahut dhe dërguarit Allahut. Fettekullah. Tani, e juja është që ju me pas frikë Allahun Azze ve Gjell. Pastaj Allahu Azze ve Gjell thot, wa aslihu dhate bejnikum. Regulloni mardhanjet midis jush. Wa atiu Allahe wa Rasulehu dhe bindjuni mirë dhe drejt Allahut subhanehu wa ta'ala dhe pejgamberit të Allahut in kuntum mu'minin nëse jeni besimtar të vërtet. Ajetin e kuptut. Tani, kjo ajet ka zbrit luftën e Bedrit. Njarja si njarje, historisi ndodhi do thot, kjo ajet ka zbrit në luftën e Bedrit. Se zbriti kja jetë, se pasi që përfundoj lufta e Bedrit, mbet pasuria, mbet plaçka e luftës, luft, dhe muslimant fillun me pas një mos marveshje kush sa me marrë dhe qysh me marrë dhe kujti takon plaçka e luftës. Minjerë filloj një ahlak, një sjelje jo e mirë, jo e pëlqyshme. Njëra dhe forme pra, si me unda plaçka e luftës. Se cili, pretendonte dhe u thirte se kjo më takon mu, unë e kom bo këtë pak ma tepër, do thot, u gjend një situat, ja pra qëfar, Allahu Azze ve Gjell, zbriti ajetin dhe i tha, pejgamberit alej salatu ve selam. Tani, lufta përfundoja, po? Lufta e parë, muslimant e fitun luftën. Tani, a ishte veprimi drejt dhe i mirë pejgamberi alej salatu ve selam, me i thonë disave, shuni ju qëty, urrëni qëty, hajtë se ja bojmë diqysh, po jo Allahu Azze ve Gjell zbriti ajetin dhe e boni një shërim shumë qartë prem për gjithë besimtarët dhe i tha pejgamberit alayhi salatu ve selam o Muhammed dvesin ty për punën e ndamjes plaçkës luftës thuaj aty ne ty dvesin o Muhammed thuaj aty ne kjo punë është veç e Allahut subhanehu ve teala dhe pejgamberit të Allahut. Prandaj friksoni Allahut Azze ve Gjell. Keni kujdes, ndreshni mardhanjet mes jush dhe bindjuni urdhit dhe mësimit të Allahut dhe pejgamberit të Allahut subhanehu ve teala. Pra, me njëherë, në momentet kur u paraqit një ahlak, një sjelje jo e pëlqyshme që nuk konform, nuk duhet, nuk o dasht me egzistu që ashtu dhe një veprim me u gjinë në ato momente, në ato raste, zbret pra dhe thot, kshila dhe porosia pre Allahut subhanehu ve teala dhe një mesaj, një vreqje, një paralajmrim i qartë për bashkësin muslimane dhe për muslimant.
Pra nuk umbulu e meta lëshimi i tyne, por Allahu subhanehu ve teala e shëroj. Pra kjo shaka të boj me plaçkën e luftës, e shëroj dhe çdo gjë mbeti e qartë se kjo pun i takon Allahut dhe pejgamberit të Allahut subhanehu ve teala. Kjo është një shembull i qartë që me njëherë do thot u qartësun sendet dhe nuk umbulun. Pse? Ne duhet ta këshillojmë njëri tjetrin, mos t'i mbulojmë të metat tona, sepse është metodë e pejgamberit të Allahut subhanehu ve teala, që Allahu azza ve xel e këshilloi e porositi dhe urdhoi pejgamberin e vet dhe i rregulloi marrëdhëniet punt mesin e besimtarëve. Ky është një shembull për shembull të cilët do thotë e sollum tani. Shembulli i dytë. Kjo ajet pa të bëj kjo shembull pa të bëj me luftën e Bedrit. Me ahlakin e luftarëve aty, me sjelljen e tyre, shembulli i dytë ka të bëj me luftën e Uhudit. Allahu i lartësuar, prana Ali Imran, thot, inë lëdhine të wallu minkum jaume lë taqal gjem'an, inë mes të zellëhum u shëjtanu bi ba'dhi ma kesebu. Ajeti e ka këtë kuptim. Ata që prej juve ja këthyn shpindën, kur ndeshën pra u dy ushtri, innëmës të zëllëhum u shëjtanu bi badhi ma kesebu, shëjtani i boni dhe i shtyni ata me bo një gabim, me bo gabime, përshkak disa gjynaheve bi badhi ma kesebu, përshkak disa gjynaheve që i bon ata. Ka të bëj me luftën e Uhudit, kur ata shigjetart, që u deshin me ndejt me qëndru, rasin dhe ndullin e kini parasysh, ata nuk ju përmbajtën këshillave dhe porosive të pejgamberit Allahut. A? Elishunat, a pastaj do thot psun një disfat, do thot një humbje e tjerë. Allahu subhanehu ve teala thot, minkum me juridu dënja o minkum me juridu lë akhre. Disa prej jush e kanë për njetë dënjan, po disa prej jush e kanë për njetë ahiretin. Pra, Allahu subhanehu ve teala e boni qartë punën, e boni qartë meselen, e së qaroj se disa mashtron, jënë mashtru, mashtron, dhe e kanë së në dynjan, e kjo duhet tjetë e qartë për të gjithë ju. Këto ishin dy shembuj, shembulli i tretë. Kjo besojnë do shta do tjetë edhe ma e qartë. Shembulli dhe ndodhia e Beni Ubejrikut, me rastin e vjedhjes, pansirin shpijen e jahudis. Beni Ubejrikut dhe thot, e ka bo një vjedhje, shpijen e një jahudis, pansirin dhe thot e ka marë, dhe u bo një tolovi aty një pështjelim, kështu që jahudit, u shqetsun dhe ardhën të pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem. Në anën tjetër muslimant, prej ensarve, ardhën të mbronin Beni Ubejrikun. Dhe nga tresa të lash edhe problemi. Dhe pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem nga jo që vrejti, nga jo që pa, punën e meselën e Beni Ubejriku dhe këti jahudis, pejgamberi alejsalatu vesselam e amnestoi, e fali Beni Ubejriku dhe e ngarkoi, do thot, përgjësia i mbeti jahudis dhe u ngarkua me akuz jahudia, kurse jahudia në të vërtet ishte i pafajshëm, sepse arma u gjet në shtëpinë e tij. Beni Ubejriku e ka vjell. A arma u gjetë shtëpinë e jahudisë, kur u bo kjo të lashe dhe kjo problem, a e gjujtë në shtëpinë e jahudisë dhe vërtet arma u gjetë, arma dhe thot u gjetë në shtëpinë e jahudisë. Tani që ka ndodhi? Jahudi, e ku shënë jahudit, për dijet. Që ka bo një jahudit, për dijet. Që ka bo një jahudit, për dijet.
E tash, nga 13 jahudin, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i zbret ajetet e Kuranit, disa ajetet Kuranit, që do thot, janë do thot në favor të jahudis. Pse Allahu, pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, nuk e mbul, haj se kjo është muslimani joni. Haj se se ka vjelki, nuk o dert. Nuk bu, a? Tash, ti kujtojmë do thot ti, sa për ilustrim shembuj, do thot që ta kuptojmë meselen mirë, ta kuptojmë meselen me roj, dhe ta marim një ta konceptojmë mirë, fort mirë, meselen pse na duhet ta këshillojmë njëri tjetrin, pse na duhet ahlakin ton, sjelljen ton, edebin ton ta përmisojmë. Zbesin ajetit e Kuranit Allahu Azza wa Jall, surat Nisa, prej ajetit surat Nisa, prej ajetit 105-113, është mirë me i lezu vlazni këto. Se kanë vlerë, dhe aqë sa kanë mundësi, keni mundësi vlazni edhe komentin e këtune ajetit me lezu, është edhe më mirë. Allahu Azza wa Jall, thot, inna anzelna i lejke el kitabe bil hak. Ty o Muhammed, ta kemi zbrit librin, Kuranin me hak, me të vërtet. Li të ahku me bejnë nas, bima arak Allah. Që ti, në mënyrë që ti me këtë Kuran, gjykosh mesin e njerëzve, si pas asaj që Allahu Azze ve Gjell bima arak Allah ta ka shpal ty. Fundi këti ajetit është, وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمَ O Muhammed, dhe mos u bom mbrojtës i traltarve. Këtu traltoj dikush. وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ Khasima dhe ti o Muhammed, mosu bo mbrojtës i tralltare. I tralltare. Vëstaghfirillah, inna Allah kjana ghafurur rahima, kërko falje, ndjes për Allahu subhana wa ta'ala, bën istighfar, se Allahu është falës i madh. Pastaj Allahu azze ve gjellë thot, wala tu gjadil anil ledhine e khtanuna e mfusehum. Që do thot, dhe mos i mbroj ata që e mashtrojnë vetë vetën. Inna Allah e la ju hibbu men kjana khawanen e thima, se Allahu nuk i do tralltart dhe nuk i do gjunah qartë. Vazhdo në jetit, thët, jastakfune minë nësi, vëla jastakfune minë Allah, wa hua ma hum, idh ju bejitune ma la jarda minë alqavlu, wa kanë Allahu bima ja amelune muhita. Kuptimi a jetit është, ata fshihen prej njerëzve, por nuk kanë mundësi me u fshihen prej Allahu subhanahu wa ta'ala veprimet që i bojnë, a e shpantune natën, kur ata miren me mashtrime, të zërët Allahu subhanahu wa ta'ala me veprimet e tyne nuk është i knaqën, وكان الله بما يعملون محيطا ذا الله عز دي الله عز وجل برفشين çdo gjë. Dëgjon ajetin vijus Allahu azza wa jalla thotë ha antum haula ijadaltum anhum fi al-hayat ad-dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alayhim wakila. Çi do thot? Ja ju imbrojtët ata, e mbrojtën atë në këtë botë. Ëh? A ardhën e nësartë me mbrojt, benë u bejrikun, jahudit ardhën në tonë, Allahu Azze ve Gjerë ta, ja jo i mbrojt të tjunë këtë botë, po kush ka mundësi me i mbrojt të nditën e gjykimit, ose kush do të botë për fasusi tëne? Për bënë një shkputje të ajeteve, pastaj ajetin 112, Allahu Azze ve Gjerë thotë, uamen jeksib khati eten, au ithmen, thumë me jarmi bihi beria, faqad i htemele buhtanen wa ithmen mubina. Që do thot, kush e bëndë një gjyna, ose kush e bëndë një të keqe, pastaj atë gjyna, atë keqe janë vesh një të pafajshmit. Jahudi janë fjallë. Atër, aje kanë garku vetën me fajin e shpifjes, dhe kjo ka bo një gjyna qartë, dhe kjo e ka bo një gjyna të malë. Tani, u përmendën, disa ajete, ajetit 105 deri në ajetin 113, tani edhe njerë po i kujtojmë disa pjesë të ajeteve që i përmendëm, cila ishte vërej që Allahut subhanehu ve ta'ala ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem dhe ndaj muslimanve, që këto ajete jënë ajete që lezon deri në ditin e edukimit ishin, wala të kulli, një prej të ne përëndojnë tani për momentin, wala të kulli lëkha inina khasima, dhe mos u bom mbrojtësi tralltarve. Pra, përfundimi me këta tre shembuj është se sendet duhet qartësohen, sendet duhet t'jenë qarta, duhet t'jetë transparenca në maksimum, nuk mbulohet mëkati, nuk mbulohet gjinaj, për gjinaj duhet qartësohet, duhet
këshilluesi duhet ta ketë transparencën maksimum dhe duhet ta përmirësoj, nuk është metodologji, metodë e sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e islamit që me mbulu gjinojnë. Ja jahudia, shaka bo, shaka në bo, dhe shaka në bo, mashtrimet dhe punt e këshia shaka i kanë bo ndaj pejgamberit alayhisalatu vesselam dhe ndaj muslimanve, do thot jonë pa parapame, ashtë poshtra, ashtë ndyta, ashtë mloja dhe ashtë qia. Por kur ka ardhë puna e drejtsis, kur ka ardhë puna me sharu një gjo, Allahu subhanehu ve teala e këshiloj pejgamberin alayhisalatu vesselam dhe intervenoj me njerë. Gabimi, gjinahi, mkati, vjedhja e këti nuk është mbulu, po është qartësu dhe ajetët zbretën në favorin e jahudis. Ja pra ahlaki islamit. Ja pra ahlaki dhe sjellja e muslimanit. E pra në, si titulli, i lartë përmendër, domosdoshmëria e ahlakut sjellën shoqërin muslimane. Domosdoshmëria e ahlakut sjellën shoqërin në komunitetin e fetarëve, domosdoshmëria, sjellja, ahlaki në mesin ton që qëto, cili është ahlaki jon, cilat jon sjellje tona. Për marrë me edhe një shembull tjetër, se dëshiroj ta konceptoj mirë drejt këto, se pastaj do thot mënyrat, format, si mi e eliminua, ato shkojnë pak ma shpejt. Rasti tjetër, qështë e ka emnin sahabiu kur pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem i thot vërtet ti e një person me cilësi gjahilijetit ignorancës? Po pës. A ju kujtu o dlazni që tu qeni? Cili është sahabia kur pejgamberi aleyhi salatu, si quet? Sahabiu i cili pejgamberi aleyhi salatu vësallem ja tërhegjë vërheqen dhe me repsi dhe ashpërsi i thot, ti jenë një person i cili ki cilësi sifatet gjahilijetit. Ebu dherri. Qka boni? Qka tha? Qka... Dhe thot, Ebu dherri radiallahu anu. Kush është Ebu dherri? Unë po dëshiroj, ta... s'kem nevoj me filozofu një një tjetrit, apo me i pështjel, dhe thot sendet, dhe thot, jemi shumë qartë sendet. Më kuptu, thjesht, drejt, mirë, dhe për njime dhe me më e fut në veprim. Ebu Dherri radiallahu anhu e ofendoj kone Bilalin radiallahu anhu. Dhe pejgamberi alayhi salatu ve selam i tha Ebu Dherri radiallahu anhu, ti jeni person, jeni individ i cili kje cilësi sifatet gjahilijetit. E tani gjahilijetin a kemi nevoj për me për kufizu gjahilijetin. Këtu po intervenoj fillimisht. Gjahilijetin mos ta kuptoj me mos besimin, kofrin, gjahilijetin ta konceptojmë, ta kuptojmë dhe temën e kemi me sjelljet e gjahilijetit cilët nuk kanë bojnë me kofrin, me idhujtarin që të qesim për dinit Allah o të zëvegjel, po me ahlakin, me sjelljet. Do të thotë në këtë ras dhe në këtë moment, Ebu Dherri nuk e pat një ahlak konfort me mësimet e islamit. A? Dhe Allah e pejgamberi alayhis salatu vesselam e këshilloi, e qortoi dhe i tha ti nuk bën këto punë kështu. Besoj me këto tre shembuj apo katër shembuj e kuptuam edhe një herë, po e ri përsëris metodologjinë, praktikën e islamit, se ne nuk guxojmë dhe nuk është metodë e islamit na me imbulu të metat e njëni tjetrit me arsujetime sterile, shterpe dhe paqëndrushme. Edhe njerë për i përsisë ato që e thash me ardi, kush për vlasnive mujtët me mendu dhe me tho, ja pra jahudi, qka për bojnë be, qka për na bojnë njeve, ja pra problemi i shavive, ati be hoqë e fendim mete me umar, ati më gjete e ko me umar me gabimet e mija. A nuk jonë këto? Do thot, ketë koncept të mbrapsht, nuk kemi të bojmë ata jashtë xhamis. Kemi të bojmë me qëtu. Që jemi? Kemi të bojmë me fetart, me vlaznijat tona, me motrat tona, cilët do thot, i bojnë në veprime gjahilijetit, që nuk i ka hi edhe nuk guxojnë do thot këto me u gjindin jetën tonë. Për që to ne do thot duhet këshilohemi. Duhet me një fjalë qlirohemi prej veprimeve gjahilijetit,
mos ta humbim veten dyshime dhe nepshe, ta pastrojmë zemrën ton prej dyshimeve, ti kujtojmë sahabët e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, kur hynin në islam, kejt veprimet e gjahilijetit i linin anash, dhe kur kishin nevoj për sqarim për diçka, me njëher e konsultonin pejgamberin aleyhi salatu vësallem. Ti vla inderum, apo vlaznit ton, po këshilohem i de, ha? Hoxhe, gabova në namaz, merë mendimin këshilën, u bo, në regull, e përmison, e bon një lëshim atje, e bon një lëshim atje, do thot, qashtet namazit përmisimit, kur pishtet abdesi, kur ndreshtet abdesi, që shbot gusli, që shbot abdesi, ha, merë këshila, kur dvjen nevoj, mirë, mirë, këto do thot e ki bo praktikë, se mos Gjeromi do thot në këtë qashtje më tepër, mirë që kjo praktikë dhe që shtu duesh me vepru, por një sjellje një dhe një sjellje të mirë që e bon, jo e ki bo, e bon e përsrit, vazhdimisht, e përsrit, a si ndalë një arti me mendu që ato edhe me vetë, x-in, y-in, konti, flen, zemra jote, që kjo be hoxhe fendi, apo filan, fistek, ambon, që të punën e vazhdimisht për e boj, që të sjelje e kom, që të ahlak, që kja ahlak jem, a on, okeja nuk o, a on regëla nuk o, e sahabët e pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, kanë pas si edukate, kësi tërbije, kur ka hynë islam, ka hynë komplet, me kom dhe me kry, jo gjysa trupit, menda gjysa jashtë e kështu me radhë, dhe çdo gjë është mundu, do thot, me praktiku dhe pa qartësit i ka sqaru me Resulullahin sallallahu aleyhi vësallem. Tani, na jemi uzua, elhamdulillah, ta falenderojmë Allahun azze ve gjellë. Allahun a ka ndëru me këtë din, e tjere, e tjere, e tjere, elhamdulillahi, rabbil alemin. Ama, mos ta pretendojmë na për sot shmërin. Ja, une fetar jam, une jam prej vlaznive, une kom jekën qekaq, une kom pantohë shkurtume, une jam i vjetër, une kështu, ajo motra muslima, une kom hijabin, une kom edhe një kabin, besa, une ketë, une këto, s'ka me mu. Ja, vazhdimisht na kemi nevoj për mu përmisu, me ungrit, argumentet jonë shumëta, po ja pra imani shtohet dhe paksohet, a? Vazhdimisht do thot na duhet me ngrit imani. Imani nuk rrimë një vend, nëse s'mundet me ndejt imani, s'rrimë një vend. Ose ngritet, ose bjen të poshtë. Ta shof me imani jon, apo ngritet, apo po bjen të poshtë. Vesh, një shembul, lidhje me ulemaja djetartë, selefit partë tonë, ulemaja të umetit islamit se që kanë pas dërt për misimin e ahlakit, për misimin e sjeljes islamit vetet e tyne. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot, po citoj, robi nuk e ka shiju knaqësin e imanit. Për lezojmë kada kadal dhe ta kuptojmë. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot, robi Allahut nuk e ka shiju knaqësin e imanit, e asë shijen e besnikris dhe bindjes jekinit. Gjersa, nuk e kanë zjerë plotësisht gjahilijetin i njërancën prej zemrës. Sjel, bindjet, qëndrimet, sjeljet, ahlaki, edebitu, që nuk janë në regull me islamin, nëse nuk e kanë zjerë dikush të veprimes, qëndrime, bindje prej zemrës, nuk e ka shiju kjo rob e Allahut knatsin e imanit. Po qka një tjetër që Ibn al-Qayyimi thot, e kam dëgju Shejhul Islamin Ibn Taymijun rahimahullah ka fundi i jetës. Jo filimi, jo mesi. Ibn al-Qayyimi rahimahullah thot, e kam dëgju Shejhul Islamin Ibn Taymijun një hoxhi madhë. Për një me i madhë, po shprena kështo. Thot ka fundi jetës e kam dëgju një fjalë duke thonë, duke kalzu, të na kalzu edhe neve këto. Këtë shekull, Ibn Taymija thot, afro 14 viteve, për çdo dit jam duke e përmisu islamin, ende nuk mendoj se e kam pranu islamin, ashtu si duhet.
E unë, ti, aj, ajo, ne, ata, ku jemi na me? Po menojmë, do thot, për soshmërin, po menojmë, se na pagabushëm jemi, e tjerë, e tjerë. Koncept bindje, e pa qëndrushme, jo e sakt, që sa i thojnë bindje e gjahilietit, bindje e ignorancës. Tani, është me rëndësi, duke i marrë na këto mësime, duke i marrë na këto këshilla dhe këto ullzime, duhet t'ja bëjmë një pyetje vetës. Sa jemi fetar? U fali namaz. Po sa fetarizmi veshte namazi? Apo sa jemi multezim? A fjallë multezim, do thotë i uzum, i drejtum, vla musliman, motër muslimane. Këtë pyetje ne duhet t'ja bëjmë. Sa jemi na fetar? Sa na jemi prej atyne të cilët e korrigjojmë, e kontrollojmë vetë vetën tona me kallëpin e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit alayhi salatu vesselam. Edhe një herë, një pyetje edhe më të qartë që dëshiroj ta konkretizoj në këtë formë. Ti vëlla, sa ti je fetar i vërtet? Sa ti je i ullzum për një me? Apo, si e kupton fjallën ullzim dhe fetar? Në qka ja ki dhonë Allahut subhanehu ve ta'ala besën? I ullzu? Qka ki lonë prej gjahilijetit kohës ignorancës, bindjeve, veprimeve dhe qëndrimeve? Dhe qka ki marë dhe sa ki marë me veti? Një të nderuar vëllezër, që jemi pranishëm këtu, dhe ata tjerë që do të ndëgjojnë të ardhmen, ta dim pasha Allahun azze ve xhel. Muslimanët kur nuk kanë me realizu fitore në lirin, për deri sa ata nuk i kanë pastru zemrat nga bindjet, ideologjit, sjelljet e gjahilietit dhe ignorancës. Zemrën ta pastroj nga epshet shtazaraket dynjas, dhe ti lutemi Allahut subhanehu ve taala me duat, lutjet tona të sinqerta, vazhdimisht, në çdo vend, në çdo kohë, në çdo gjendje, që o Allah, pastroj zemrat tona. Nëse arrihen mu pastru zemrat tona, e kemi realizu fitoren, lirin, suksesin, lumturin, dynja dhe nahiret. Allahu na i boftë mundur mu kompetune, insha Allah. Çka dëshiroj dveçoj edhe diçka tjetër në lidhje me vllaznit ton fetar. Dëshirin, dëshi vjetër. Të nderuar, disa prej vllaznive ton, fetarëve ton, edhe që tu qion ndoshta, mund tjetë dikush, që mendon dhe dëshiron që baraz me i që punët edhe dynjas edhe ahiretit. Me këto ju lutem, mosum keq kuptoni që po thom zvyn dhe zvlen dynjaja. Jo. Absolutisht jo. Rabbena atina fit dynja hasena vo fil akhireti hasena. Këtë dua e bojmë për hasenatët të mirat e dynjas dhe të mirat e ahiretit. Por disa prej vllaznive, prej fetare, kemi të bojmë me dukuri negative të gjahilietit që nuk janë pëlqyshme, specifikume dhe po e precizoj këtë çështje. Disa prej fetarve mendojnë fenë kështu, duke e përputh në interesat e dynjas dhe tahiretit. Dhe disa prej tyne, besa dhe e dëshirojnë fenë që mos ndërhyjnë jetën e ti. Qysh mos me ndërhyjnë feja në jetën e ti? Po falë në une, pa gjëroj, pikri disa obligime, mbulesa pak ma ka dalë. Kada, po falë une, njerë, ja kom njësë mu falë, mi kry obligimet, apo një motër muslimane, kada lune, po falë në, po, pi kry disa obligimet, ama të mbulesa, ka ko? Do thot, pjesresht, kjo nuk ko ahlakit, një ahlak i një muslimanit, apo një muslimanes. Disa prej vlaznive, dukurive, që po paraqiten, do thot, janë, se disa prej vllaznive dhe motrave tona fetarëve dhe fetarëve dëshirojnë xhenetin
por të jetojnë dynja rahat. Qetë, pa u shqetsu për asgjë dhe pa ja prish popullin e fol e thot një fjalë pa ja prish timin kurkush. E don xhenetin. E ka qef xhenetin, bën dua për xhenetin, ama kur sprovohet me sprova të ndryshme, ha? Vetë dynja e sprov, këtu do thot nuk e don këto. Së në bon sabër, së në qëndron dhe bon veprimet gjajlieti duke i shtu edhe ato të cilët përveç që i ka bo disa edhe i shton edhe tjerat. Prandaj, është e nevojshme që ta kuptojmë edhe njëherë mirë apo ta konceptojmë përfundimisht se çka o gjahilijet, çka o ignorancë, çka o padjeni për veprimet, sjelljet, ahlake, ahlaki i personit i gjahilijetit, e be gjahil koka aji. Qështë e marmi veç, që kuptojmë këto? Për çka na do thot, jemi të folë për një segment kufizum, edhe njëherë. Me termin gjahilijet, sjellje, qëndrime dhe bindje, nuk kemi të bëjmë me kufrin dhe shirkun, kemi të bëjmë me sjellje dhe veprime që fetar ton, vllaznia ton, musliman ton i veprojnë dhe i bojnë. Tani, gjahilijet do thot, edhe njëherë do thot, po e rikujtojmë, se këto e kini parasysh gjithë, vjen kuptimin e padituris në Allahun Azze ve Gjell. Gjahilijet do me thonë, mos me dit, padituria ndaj Allahut Azze ve Gjell. Padituria mbi ibadetin dhe adhurimin ndaj Allahut Azze ve Gjell. Padituria, gjahilijet do me thonë, mos mi njoftë regullat që shmi i bo ibadet Allahut Azze ve Gjell. Jo sinceritetin në adhurim. Kejtë kjo do thot e ka kuptimin e gjuhës. Kurse nëse e marmi një tarif, një definicion për kufizim. Ha? Qka o gjahilijeti? Ulema e djetarët e kam përkufizu, kështu ka thonë, gjahilijeti, koha e padijes, përfshin vete, gjahilijeti, koha e padijes, përfshin në vete, një grumbull ideologjish, paraftyrime, bot kuptime, sjellje devijuese nga sheriati islamik. Për përse se dhe njerë, gjahilijeti koha e padijes përfshin në vete një grumbull ideologjish përfityrime bot kuptime sjellje devijuese nga sheriati islamik. Kam një vërejtje për vllaznia që ne këtu duhet me pasë në konsideratë. Duke specifiku dhe precizu edhe njëherë. Dhe po shprejnë kështu vlasdi. Kërkoj që mos t'i përzim letrat. Sepse kur përdoret termi gjahilijet, pra elemente, dukuri dhe qëndrime, bot kuptime nga gjahilijeti, nuk është për qëllim shirku dhe kufri. Që e katërta herë që jom të e përsrit që to. Pse? Sepse është tejet e rëndësishme me kuptu për çka na jemi këtu do thot të potencu dhe të upërmet punën, veprimet, paraftyrimet, ideologjit e gjahilijetit për cilit jemi duke fol. Por janë, nuk është për qëllim kufri dhe shirku, por janë për qëllim muslimanët. Jemi për qëllim ne zbashku që tu. Janë për qëllim muslimanët që kanë kalu një ko, jo edhe ashtë të vogël në gjinohe, mkate, gabime, pasta janë pendu, për me vete kanë trashigu elementet gjahilijetit. Këto problemi. Dhe kjo do thot, edhe njëherë duhet drejt kuptohet. Pra, veprimet, fjalt, bot kuptimet, sjelljet të cilat ndeshen me Kur'anin, ndeshen me sunnetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe me të kuptumit e selefit, që janë veprimet e gjahilijetit, mbetjet gjunave para pendimit nga ndikimi i rrethanave i vendit dhe i kohës. Të nderuar, vëllezër të nderuar pranishëm. Realiteti i fetarëve, realiteti i vllaznive ton, me një fjalë realiteti jon, çka të shohemi. Se edhe njëherë, po potencoj nuk ka e rëndësishme kuantiteti, numri, është e rëndësishëm kualiteti. Tani,
Disa nga vlezet janë ullzu, dhe ana e jashtme e ty ne tregon për ullzim, pamje të mirë, veshje të mirë, mjekra, pantullone më të shkurta, gjitha këto në përputhje me sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Por ajo, shka të shqetson, është mendësia e zbeun në të kuptuarit e islamit. Kështu që pamja jashtme tregon për një njeri fetar, multezim, ndërsa në brendësi vepron krimbi i ignorancës. Pamja tregon për një njeri fetar, ndërsa në brendësi në këti vllaut ton, vepron ignorancë, krimbi, virusi i gjahilietit i ignorancës. Duhet t'jemi drejt dhe të sinqert. Të jemi edhe ma i qartë, çdo njeri nga ne ka nga një të metë, 2, 3 apo ma shumë. Nëse diçka do të përmendi, nëse diçka do të kujtojmë zbashku, askush prej neve mos ta marre si personale. Askush prej neve mos ta marre si diçka nënçmuese dhe jo pëlqyeshme apo mos t'hidhrot, por ta marre si të mirëqene dhe ta kuptoje se ne po ndihmohemi të mira, po ndihmohemi në bamirësi, në mirësi, dhe po këshilojmë njën i qetin dhe po këto ta falenderojmë Allahun subhanehu wa ta'ala. Të nderuar vëllezër, disa prej vllaznive ton fetar, multezima, iltizam, a fetarion, por e para pëlqejnë rebelizmin. Fetar po, i kryen obligimet po, po, pak, vagabond, sjellje jo të mira, sjellje jo të pëlqyeshme, ahlak jo të mirë, thotë, por ahlaki do mos ushmin, ahlaki jemi të fol. E ka një fetari thot vetës, ama fetarizmin e ka sakat. Qalon. Dhe veprimet e gjahilijetit, veprimet e gjahilijetit që i bon, ky vllai joni fetar, ky vllai joni multezim, bilem këto i bon, edhe bilem i bon hesa pak si mot, pak si të pëlqyshme. Tani, ku është dallimin mes fetarit dhe jo fetarit? Këtë pyetjen e duhet t'ja bojmë vetë vetës. Ku është dallimin mes atij i cili e kërkon xhennetin dhe mes atij i cili nuk e kërkon xhennetin me veprime dhe punë që i bon e kërkon xhehenemin? Këto janë do të thotë rëndësishme për ne, sepse qëllimi dhe roli i njeriu në dynjë në këtë botë dihet. Allahu azza wa jalla thotë: "Ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Por çet ta kuptoj mirë në praktikën ton. E gjenët dhe njerëzit Allahu nuk i ka kriju për diçka tjetër vetëm se ibadet me i bo Allahut subhanehu wa ta'ala. Ajete tjera dhe hadithe do thotë janë shumë tan lidhje me rolin dhe detyrën e njeriu që ka. Në vazhdim, do të ndajmë, edhe pse tema është bajgje e gjonë, po asë sa kemi mundësi dhe hapsirë, dirin minutajën për cilën do të thotë na kemi drejtën, do të thotë ta zhvillojmë, do të thotë këtë mësim, duhet të kuptojmë, do të thotë, disa dukuri dhe disa elemente, laznive tonë, fetarve tonë, jetën e ty në do të thotë, që i bojnë dhe i veprojnë, dhe ky nuk është ahlaki sjellje dhe mirësjellje e muslimanit, por ai do të duhet ato t'i largoj, duhet ato t'i eliminoj. Pejtune janë apo elementet dhe botkuptimet e gjahilijetit në jetën e fetarve, do thot. Sjelljet e tyne, edebin e tyne, ahlakin e tyne, dietarët kanë numru një grumbull tyne. Do ti listoj duke i përmend, kurse do të ndalemi, do të marrim disa mësime vetëm se njënën prej këtyne. Se po këto do të thotë sendet, do të thotë gjana, do të thotë që kanë bëjmë me domosdoshmërinë e ahlakun, jetën, shoqërinë e muslimanit, muslimanëve. Muslimani do thotë është bukur një temë, do thotë e gjon, por vetëm se titujt do t'i përmendin, se njënën prej këtyne do të ndalemi. Me lejen e Allahut. Cilat janë disa elemente do thotë që sillen, gjinden, do thotë zihemi e përzihemi në to
dikush më pak e dikush më shumë. Në një, mos përfilja dhe neglijenca. Dhe këto do thot do t'as sharojnë pak ma tepër. Në një do thot, bre elementeve të gjahiljetit do thot është, mos përfilja dhe neglijenca. Dë, mungesa edukatës në mos pajtim. O Xhebekiri përmendi gjatë ligjeratës diçka do thot në këtë drejtim, thot një prej elementeve të gjahiljetit, ahlakit, sjelljes jo të mirë, është edhe mungesa edukatës në mos pajtim. 3. Absurditeti dhe anarkizmi. Kjo bukur me të madhe reflektohet. 4. Lirshmëria e teprum. 5. Trimria për fetva. Një kategori e vllaznive thotë janë trima. Ma trim ty benexhes për me dhonë fetva. Se dikush na tregoj për një vend prej vendeve këtu, dje, hiç ma larë se sa dje, sa dikush është ullzu prej vllaznive tonë, Allahu është për bleft, Allahu e forcoft imanin e ti, në zemrën e ti, është ullzu, dhe është bu musliman, i praktikan, gjemi e tjerë, tash ajo marrë me një farë, ko ka marrë me një farë pune, tash ata gjemati i qasaj pune, si e kam pa këtë që është ullzu, edhe ata jonë këtu, edhe elhamdullallah këta po falen. Po shka ndodhë ishti me këtë parin? Shti këta e kanë bu hoqë, këta dhe ki po spjegoj kemi një gjamin zvizër të uhit qashtin e besimit këtënve. Fetva, trim për fetva. Thot elemente dukuri, dhe të gjahilijeti, dhe të ta, që nuk ndeshen këto me regullat e islam. Pastaj, gjo, zhytja në dynja, të primin dynja, shtatë vlazria e zbehun. Na jemi vlazni lëki, islami për vlazni lëki, trumbeton e bonjour me tjerë e tjerë, ama në veprim vlazni lëki i zbehun. 8. Përhapja thashe themëve. Përhapja e thashe themëve. Sidomos në këtë kohë, do thot, dikush e bon një veprim atje, thot, rënd do thot i ki 200 komente në Facebook. Ma taze kjo, ma moderne pak. Apo, dvjetit e kam përmen, dikush e ka lishu një ren në fillim të katundit, në fund të katundit, si ka besu ki renës vetë. Si ka besu. A thu, dhe thot, elementet dukurit gjahilijetit për hapja e thashe themeve. Pastaj, nëndet jon. Nënd, mungesa e këshilës dhe mos pranimi i saj. A duhet më këshilona, musliman duhet më këshilona, ama kur vjen puna me e këshilun një veprim një prej vlaznive ton, fetarve ton që e bën, e këshilon, së është i gatshëm me pranu këshilon. Normal, këshila i ka regullat e veta që duhet me i plëcu standardet për me jalon dikujt, ama si do që tjetë, atë ka këshilu, ndështë s'ka dit me të këshilu, nuk e kanë djek metodën e pejgamberit alayhis salatu wasallam, shka fëmë balu a kuami një falun e këdhave, këdhe, ka po dikush degabim, pejgamberit alayhis salatu wasallam, se ka përmend me emën, te e bon e gotë i filan, po ka thërë, shka u bo puna e disave që përbojnë kështu e kështu. Thot edhe e ka përmisu, e ka mbulu, nuk e... Po qëtë, aj, po së po foli për ata jashtë gjamis. As po foli për ata që së falen. Po foli për na që qëtu. Na që qëtu, qëtu shajemi, qëta shajemi, tarit koshmi. A jemi të gatsh, nëse dikush pej neve nuk dime na edhe një këshilë të mirë. Ska dit dhe që ska dit. A jemi të gatshëm na me pranuat këshilë. Zdo njeni pej neve të jape përgjigje vete son. Dhe, pej elementeve dukurive të gjahiljetit është edhe mos përmbajtja e premtimit. Allah, Allah. Thot, edhe njëherë, kuptom një drejtë. S'po foli për ata jashtë gjamije, po foli për qëta brenda gjamis. Apo qëta shavin, apo qëta në përmjet kësaj kamerë që në ndëgjojnë. Mos përmbajtja e premtimit. 11. Zmadhimi i gjanave. Sendin që... Se e pakun, sa është e zmadhon dhe e rrit, e rrit, e rrit, e rrit, e bën, sa zvyn dhe sa zbohat. 12. Humbja e kosë. Humbja e kohës. Kjo vlasni nuk do kalaoz, nuk do filozofi.
As po shkoj pjash gjamis, po përrim brenda objektit. A qomi na qëta së bashku? Qe qëta që të mlidhëmi? A dalmi në kafeteri, i shofmi do vetion të ndejtë aty. Me siguri është dikush. Me siguri dikush ka arsyje. Ha? E tjerë, e tjerë. Humbja e kohës. 13. Jo korrektësia në veprim. Vetar të hëmë, lasnje, të nuk janë korrekt. Veprimet e tyne, punët e tyne. Më më ka bova ki, dhe kemi përvoj. Spaku barem, në mardhonje pure, dhe thot, në gjami që jëmë, që 10 vite imam, dhe tyri imam i kry. 5 herë në dite, dhe 5 vaktet imam gjamije i regull, jo vetë gjumagji, khatib. Po dhe imam i vakteve, që 10 viteve, dhe thot, më tu balafaqu me njerëz ndryshëm, do thot wallahi ndodh, është për çudit dhe interesant, ndodh nëse ja jep dikujt një punë me kry, dhe më ka ndodhur, a kemi pas nevojë mja dhon dikujt me kry një punë, me nai botu nai libër, a me nai shtyp nai fletushk, ka ndodhur prej fetarëve ton vllaznie ton, po çu po flasmi, do thot nuk ka qenë korrekt në veprim edhe në punë. Ja kemi dhonë dikujt, as me namaz, sukon me namaz, apo u konë gjumagji, apo të ne përmendin dhe thot e ka veta, dhe thot dikon, jo vic, po për një me e ka veta, ta falështi, a i su falë, a i veç bajramu më bajramu falë, ma tash mi thonë veç bajramu më bajramu jo më falë, dyhen në vit, e shtiki po falë ke shpejt, bajramu më bajramu, bajramu më bajramu, mi abod ma shpesh. Do thot, do vetë jo në konë vlaznit bajramën bajramit, e ka marë punën e ka kryme precizitet dhe korekt, u konë dhe tap e ka pru e punën e kryme. E më ka arë dhe i nati, pe këti vlaut ton, gjamis, fetarit ton, që du, a? Që thot, nuk është korekt në punë, a aj, bilem është nderu dhe është respektu, e ka ndi vetë nderum që e ka kry një punë, dhe me to do thot, aga hoqë, unë e përdu se vape me fitu. E Allah i të lëzovë dhe Allah i të bëfë namazin me falë. Dhe thot, ndodhë të vlazni tonë, dhe thot, jo korekcija në veprim. 14. Publikimi i sekreteve. Publikimi i sekreteve. Të është besu një send. E tjerë, e tjerë. Mbajat sekret. Mos e publiko, po jo vëlla unë e pëmaj. E kom majtë në 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë, mirë. Mas 20 vjetë, e ki prish mardhani, dhe raporte më da, e ki publiku. Filani, që shtu ka bo? Kua fetarizmi jëtë? Kua e debi, kua akhlaki jëtë? E që ki bo? Kur që s'ki bo? Që 20 vjetë, shembol e mora, që 20 vjetë i ullzu, 20 vjetë ki fillu do thëtë në islam, mas 20 vjetëve ti e kim, për 20 vjetë e kim shetë gjahilijetin. Ha? Edhe mas 20 vjetë e publiku, se ki e këpër zemrës. E mirë, që 20 vjetë, a, tham i bëni kajimi, shë tha atje, Mesud? 14 vjetë, gjemi e këpër mështë. Para asaj, do thot, nuk e ka ndi, nëse nuk e ki pastru, zemrën prej, do thot, dukurivet negativet gjahilietit, nuk e ndin knasine i badetit. Që to, namazi i vlaznive ton, namazi i fetarve ton, jo gjithë disave, as po vlerësoj, as po gjykoj shumica apo pakica, namazi disa fetarë, namaz mekanik. Me kry obligimin dhe tyre vjen falët, e kry mekanik, namazi sakt prej, ama a e ka ndi knatësin e imanit dhe besimit. A e ke ndi, apo a e ndin knatësin, e vërte nëse e ndim knatësin, atë namazi bo që shduhet. 15. Ndjekje e gabimeve të njerëzve. Dikush është i specializum shkollë, përvoj, stash, me i për cilë kush gabon, kush bon, kush asene. E bon dikush një gabim atje, minera e qëtë foton, skandali me të kuqë ati, me të maja, skandali i filan fistekut. Shërë e shë gabo filan fistekut, skandali filan e... Ndjekja gabimeve do thot, nuk do thot që ti uspja një gabime, a kështu e paraftiron, ja unë spja, nëse s'ja përmendi unë gabimet, pja mloja ti gabimet. 16. Mendje malsia e mburja dhe vetë pëlqimi. Një problemi madhë që ka të bojt do thot me veprat, do thot me amalul kulub, veprat dhe punët e zemrës. 17.
dëshira për të paraqit. Edhe hoxha i nderuar Ismail Bardhoshi e potencoi, do thot bram këto, thot dëshira. Ja, modok, që unë jam diçka, unë pe boj këtu, unë jam organizator, çdo gjë unë po boj në xhami. Hoxha, imami për shemb, ai qetri, do thot, modok, unë pe i pri punëve, unë bajrakin po e maj, unë. Me ndjemësia mburrja, vetë pëlqimin thot janë dukuri, elemente negative do thot xahilietit. 18 fanatizmin persona. Këta këto pika do të thotë kërkojnë temë në veti. 18 fanatizmin persona, 19 paraqitja apo shtirja falso. Këto do thotë 19 dukuri. Muhammed do thotë Hussein Jakubi e përmend do thotë në librin e tij. Edhe ky libër është do thotë Qissatul Iltizam. Dhe këtë do thot këshillët dhe porosit që kam tentu do thot me inda me juve këtu zbashku, për sot do thot kam shkput do thot nga ky libër. Ky libër është Qissatul Iltizam, ngjarja, ndodhia e udhëzimit. Ky dietar është i Egjiptit dhe jeton gjallë në Egjipt. E ka shkruar këtë libër, sukur se me pas jetu në Shqiptari në Balkan. Sukur se me pas jetu me neve. Dhe është një libër i cili i avelen me përkthy, jo une, se zdi se ako ma ber, po me përkthy dikush, pe o gjallave të nderum, do thot, dhe maj spari kjo libër o për neve. Zdyti është për ju, fetar, laznia, ton. Dhe tekt për tjetë dikur ma von. E, kjo do thot i përmen, do thot, 19 dukuri negative që kërkojnë shërim, dhe duhet shërohen, dhe do thot tut 19 dukuri do thot përmledhen do thot këtë libër. Tani do thot na vetëm se do të shkëpusim, edhe i kemi 15 minuta, do thot ko hapsir, do të shkëpusim do thot vetëm se për pjesën e parë do thot e ishte në një, mesut? Mos përfilja dhe neglijenca. E kom parasy se një orë që jemi duke debatu këtu, duke fol, do thot, ju kërkoj do thot që edhe 15 minuta të boni sabër. Allahu na ndihmoft. Dëshiroj jo që së një kom majtë në mend, ha? Po dëshiroj pak ma tepër të mirëna me ledzimi, se këtë thot e këtë skat asgjo kjo së shpejmeje, se kom atë afsi. Po është një përkëthim, do thot një pregaditje, një të bimi materialit të djetarit, thot që më ka vy mu, besoj që edhe pa tjetë, do thot edhe juve zbashku, do thot këshilohemi. E do të ndalë në mate për, do thot, ledzimin dhe shtjelimin nga dalë që të kuptoj mirë. Mos përfilja dhe neglijenca. Pro, kemi të bojmë me neve, qëtu? Jo, qëta shemi në gjami, jo e gjamiës. Kemi të bojmë me fetar, me vlaznia tonë, me motra tona. Tani, i riu, i riu do thot ka kalu në ulzim. Oshtë ulzu, oshtë bo hidajet një prej vlaznive ton, ka kalu në ulzim, oshtë bo hidajet, tani kishka energjek, energji, potencial, plot vullnet për me frim, e tjerë. A, ulzu, bo hidajet, me davet, mulaqe, muleket me këthy, muleket me, do thot, energji, sa të dush. Por, pa prit mas, fillon me i humbë energjia. Për veprim, do thot, shkon një ko, fillon me i humbë energjia, jo, e vullneti, për veprim, ndëgjoni mirë, pas një ko e fillon me i humbë energjia për veprim, dhe fuqia për pa praktikimin e dinit Allahut azza wa jalla. O problemi, është uzu, në koha do të thotë mos përfilles dhe neglijencës. Tani ky vëlla, plot energji, shkon në ko, i hub energjia për veprim, dhe fuqia për praktikimin e dinit Allahut subhanahu wa taala. Njëri prej vëllaznive është ka fillu davet, do të vitet, ka të boj me vitet 85, 86, 83, tregon të vetë kjo vla, prezrenit është, tha u pat mi uzu, tha,
edhe u patë mi bo një grup, qytetëm qytet, hoxallar du i ndjek, do thot për derse, ligjerata, atje, tha, entuziast sa dush, edhe tha, hypëm kere, tha, shkum Sarajev. Dhe u taku me një prof, me emën, për e përmen, sosh me rëndësi mu përmen dhe emnat, u taku me një profesor të studimeve islame atje dhe, na priti mirë, fetar, filestar, entuziast, energjik, na priti mirë, tha, dhe na fillu me i tregu ati kështu, ama nuk e kishmi hetu, tha, 2 orë kishmi fol. 4 vjet, tha, njoni nis, qetri vazhdo, kur pe këshyrmi orën, na priti me u taku dhe shkum me na i dhona i profesori na i kshil, tha, 2 orë kishmi fol, dhe pa e hetu, edhe aj, aq edukum, aq sabërli, profesori veç, për angon. Tha, në fund, tha, na i dha një kshil shkurt, ta, ma, disa ke shkurt? Tha, na tha, gjema, po më vjen mirë që keni energji, jeni uzu, Allahu jafështoft sabrin, durimin, energjin, po mëse erën i këto fjallë. Ka dalë nëse dini Allahut nuk ka shkurt. Dini Allahut gatë. Wa abud rabbeke hatta jeti e ke lëkin, bërë i batë Allahut azze ve gjellë derin vdekje. Derin frimarën e fundit. E, unë e potut në thaj, po në thot neve, unë potut në që ju bom aki, ju vjen koha kini qef me hinë parking, e shuk një kjerën, edhe ta ne pritoni me dalë për parkingit. Edhe një me tha që shtu u bom. Energji, a, interesim, gradualisht. Për të thot është, ka fillu dhe thot, mos përfilja dhe neglijenca. Kjo pëndollë. Kjo pëndodhë, vërtet. Tani, kjo vla, fale i vullnetarisht natën në file namaz. Ka fillu me lonë. Ditët e bardha, ditët tonën, tejtë, ditët e, do thot, agjerimet vullnetare me precizitet, edhe ato filloj me i lonë. Pse? Përshkak të mos përfiljes dhe neglijenzës. E kjo është një smundje e rezikshme, një ahlak, një sjellje, një edep i papranueshëm, sepse mos përfillja në gjanat, në sendet e vogla, ato më pas, çka bon, rriten. Pa kujdesia në çështjet e leta, Muhammed Hussein Jakubi thot, ato më pas zmallohen. Tani çka është? Me rëndësi, na të ndalemi dhe ta kuptojmë një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith do thot, na jep disa mësime shumë më rëndësi. Kërkoj, mundësisht një vëmendje. Hadithi orë kjo. Pejgamberi tregon Hudhejfe radiallahu anhu. Pejgamberi alayhi salatu wa salam e Hudhejfe anë kalzon. Në tregon, thot, na i tregoj dy njarje, dy ndodhi, dy rëfime. Njëra prej cileve e kam pat ndodhë. E Hudhejfe tregon. Resulullah i përna targon për dy njarje. Njënja e kom pa me ndodhë dhe ka ndodhë. Dhe tjetërën e Budhejfja radiallahu anhu thot, po e pres me ndodhë. Resulullah i sallallahu aleyhi ve sellem thot, enë lë emanet e nezelet fi gjedhri kulubi rrejal, thumë alimu minë lë Kurani, thumë alimu minë sunne. Që do thot? Pejgamberi alayhi salatu vesselam na foli për amanetin. Në fillim është futën thellësinë e zemrave të burrave. Pastaj e mësuan Kur'anin e pastaj e mësuan sunetin e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Wa hadathana an raf'iha wa qal ai na foli për pejgamberi alayhi salatu vesselam gjithashtu edhe për humbjen e tij, kush emanetit, amanetin, përgjegjësinë. Obligimet, detyrimet, dini Allahot. E duke në thonë, tani ndëgjone hadithën me vëmendje. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thot, jenamu rregjullu neumete fe tuku bedhull emanetu min kalbihi fe je dhallu etheru ha mithle etheril vëkti. Do të shkoj një njeri të flej, gjumë, shkon me bo gjumë, me fletë. Do të shkoj një njeri me të flej dhe do t'i hiqet amaneti nga zemra ti, di një feja, duke i mbetu në vetëm gjurëm të ti si gjurëmët e zjarit. Zjarën, bjen këtu,
بني نشين ألني جرم. وجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ينام النومة فتغبض فيبقى أثرها مثل المجل كجمر دحرجته على رجلك فنفض فتراه منتبرا وليس فيه شيء. كده تط pastaj do të flej për sëri. E ka boni gjumë një herë. Ha? Kure boni atë gjumë, Allahu ja hek, ja hek, ja largoj amanetin ati prej zemrës. Por ki nuk ishte i kujdeshëm, gjumi tani do ta kuptojmë se çka do thot. Ky e ka boni gjumin e dytë. Edhe një herë tjetër ka fjetë, Resulullah i thot pastaj do të flej për sëri nga të gotë të hiqet, edhe ajo gjurme ati nga zemra. Ha? U hek amaneti, dini feja, metin i gjurm, po kur ta boje gjumin e dyti heket edhe kjo gjurm, duke i mbetur vetëm se si shenj, si ajo, ajo, ajo fluska, kur qohet, ngrijet mbi lëkur, kur në këm bje një gatë zjarri, Resulullah i thot, dhe në të vërtet kjo flus nuk ka brenda asgjë. Flus, gatë zjarri në kom, ha? Edhe ajo, si është e frytë, si duket që ka diçka, në realitet në brendësi Resulullah sallallahu alaihi wasallam thot nuk ka asgjë. Pastaj Resulullah thot: "Fa yusbihu an-nas yatabayawuna fala yakad ahadum yuaddi al-amanata." Kështu pra, do të vi koha kur një ditë njerëzit do të bëjnë tregti me njëri tjetrin. Po vështirë se do ta gjesh ndonjë njeri të besueshëm mes tyre. A o shikje ko? Fa ju kal, inne fi beni fulan rëgjulen eminen, wa ju kalu lir rëgjuli ma a kalahu, wa ma a dharafahu, wa ma a gjledahu, që do thot, pastaj do të thua se në filan fisin, diku që atje, është një njeri besum, njeri që do të shmohet për zgjuarësi, për sjelljet mirë, për forcën e besimit dhe karakterin që ka, kurse fundi a adithit është, Resulullah i thot, wa ma fi qalbihi mithqalu habati khardalin min iman, çe ki njeri diku çaqe menxesa e kanë xhet, ka burrnie, ka këto, ka këto, Resulullah i thot, edhe pse në vërtet ai nuk do të ket iman, besim në zemër asa një fare vogël. Do thot vjen puna, vjen gjendja, vështirë është me gjet një njeri të besueshëm, ha, e gjetëm filan në vendin kur shkosh edhe ai ty bën pas iman. Jenamur regjullu neumete. Resulullah, shka than hadith, do të shkoj njeri ju të flej. Shka do të thot kjo? Besut në dëgjoj mirë. Jenamur regjullu neumete. Një njeri do të shkoj e me flet, me fjet, apo? Në hadith në fillim e apërmendëm, se njerë flen, Allahu ja heka manetin, fen, besi, dinin, pe zemrës. I met një shenjë. Flem për zdyti i hek, çka do me thonë gjumi këtu? Gjumi këtu, Muhammed Hussein Jakubi na lehtëson të kuptumin e këti aditi në përmjet ledzimit, gjonë që e ka bo, thot, do të shkoj njeri ju të flej, do të thot, do të jeti njeri ju mos për fillës dhe i pa kujdeshëm. Gjumi këtu është për qëlimi i plakështë, është të. Njeri do të thot, gjumi o për qëlim njeri i pa kujdeshëm. Njeri mos për fillës, do thot njeri i cili nuk ka kujdes. E, kur njeri jo është i pa kujdeshëm, Allahu subhanehu ve taala e sprovan dhe thot, i hiqet emanetin nga zemra ti, thumë me jenamun në u me ta japet, e vazhdo në pa kujdesin, e vazhdo në neglijensin, e vazhdo në harresin, pastaj do të lejë përsëri, pra kemi të bojmë me qashtjet pa kujdesis, me qashtjet shpërfiljes të detyrimeve dhe obligimeve që i kemi ndaj Allahut subhanehu wa ta'ala. Çfarë ndodhi në këtë rast në hadith? U largu e maneti, u largu e maneti, u largu në gjurnë, pastaj, cilat probleme u para që të nërdhen? Ska, njerëzit bojnë trekti, allësh verësht me zveti, fështirë ka me gjetë një njerit besushëm, edhe nëse arrin dikun me gjetë dika, ajë dhe thot, nuk kanë zemër iman. Besoj që ki hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i qartë për problemin për cilën ne tani do thot jemi duke fol. Hadithi i dytë, shpresoj shpejt kalojmë. Fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam
Kur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da tërheq vërejtjen dhe thot iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub fa innahunna yastami'na istami'anna ala al-mar'i hatta yuhlikannahu hadithi e ka kuptimin dhe thot kujdes mirë për ju Allahu Resulullah na tërheq vërejtjen dhe thot nëse i nënçmoni dhe i përbosni gjunahet ë vërtet Allahu azza ve xal do t'i grumbulloj ato pastaj personi nëpërmjet grumbullimit të në gjinahëve të thotë shkatërohet, Allahu na ruajt. Kujdes mos i nënçmoni gjinahet, mëkatet, haramet, etj. Se ato, ai nuk ka dhe, njerë, dyerë, tërë, ato grumbullohen, pastaj kur bohen këto grumbull, e shkatërojnë, do thotë, njeriun, sepse ki ishte përbozës, i njëron të gjinahet, dhe e kishte, do thotë, smundje, neglijencen dhe mos përfiljen. Tani, nga tem të cilët jemi duke fol, është mos përfilja dhe neglijenca, këtu ka dy elemente në veti, e këtu jonë pakujdesia dhe mungesa e interesimit një, pakujdesia dhe mungesa e interesimit një, dhe dy, gjynahet e vogla dhe tolerimit të ne. Ku e qoj njëri në humbje, shkatrim, do thot pakujdesia, mungesa e interesimit, pa kujdesu, nuk interesohet fare, dhe dy, do thot gjynahet e vogla dhe tolerimi i tyne. Gjynahet e vogla nuk odin, i toleron ato, e kështu me rallë do thot vjen që të gjendje. Kjo smundje, të nderuar vëllezër, nëse na falin ata dhe një 5 minuta, hoxhallart e kon fjallën, pas, kjo smundje shtrihet në disa drejtime, që kjo, mos përfilja dhe neglijenca ku shtrihet, se që kjo është edhe me rëndësi me marrë vesh. Kjo smundje shtrihet shumë drejtime, shtrihet në burimin e fezë të uhit, shtrihet namaz, shtrihet zekjat. Po ne, sa për shembol do thot po e marmi, do thot sa për ilustrim do thot qashtin e namazit. Qysh njerëzit besimtar, op, më falni, fetart, na që tu që jemi. Jënë të pakujdeshëm në kryerin e namazit, për cilën do thot ne jemi duke folë mos përfile dhe neglijenca në një dukuri edhe elementet gjahilietit. Qysh kjo reflektohet do thot tek njerëzit fetar? Ta ne kujtojmë të kaluarën e një fetari, para uzimit, a i maherët ishe në gjumë, namazet e ti, ibadetet e ti, etjere. Po kur uzu, a i do thot, filloj me qeni kujdeshëm, po pas saj a i u lodhë. Dhe filloj me këthy qatë pakujdesin, qatë gjumin që e bonë të vazhdimisht natën, e hum të kohën e tjere tjere, filloj do thot me këthy edhe në namaz. Tani, qka? Nuk e kemi të bojmë dhe nuk e kemi punën që ki njeri s'falet, jo, absolutisht, që ki, na, qëtu, kejtë falmi. Po qka na mujmi me qenë neglijent? Neglijent mujmi me qenë, edhe për qka na jemi dukuri negative, nuk e falmi namazin me gjematë. Nuk ja bojmë hizmetin namazit me gjemat. Apo, nëse i falmi 5 kohët obligim, dhe të dhëtë, jemi neglijent namazet vullnetare. Namazet na file, ha? Namazit duhan, namazet vullnetare gjitha. A, kurse, hadithet jonë shumë ta që i dini, po vetëm se përkujtojnë, që është e namazin koneve dhe në gjamia, Pejgamberi Ali Shonan Buhariu dhe Muslimi Resulullah sallallahu alaihi wasallam thotë vej vepra me më dashun atë Allahu azza wa jalla është namazin kohën e vet. Ha? Pastaj, për gjën e parë që do të vetet robin ditën e gjykimit për veprat e tij është namazi. Nëse namazi është në rregull do ta gjej shpëtimin dhe suksesin, nëse jo atëherë do ta gjej humbjen dhe shkatrimin. Vlera e namazit në xhami, safi, safet, ha? Safi i parë, përderisa njerëzit vazhdojnë të vonohen, për në safin e parë gjithsesi Allahu do t'i vënojë për zjarr. Pastaj, po t'ja din lerën e safit parë dhe thire e sezonit, do t'i këshim bërë njerëzit gara për të zonë këto. Pastaj, Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem thot amaneti është gjëja e parë që do të larguat nga njerëzit. Ndërsa namazit do të mbetet e fundit, do shtë ndo një namazgji s'ka fat pranimit namazit e Allahu azze ve gjellë. La inderum dhe i respektum si e konsideron do të të fetarizmin ton ti duke qenë neglijent, ti duke qenë mos përfillës. Në fund, kemi edhe disa gjana, po përmbyllëm dhe thënë, në fund ilaci për këto, është
Nëse ti vllai nderuam e ke parasysh se arsyeja e ibadetit pak këto është rezultati i qëndrimeve dhe veprimeve të xahilijetit, pse i vepron këto? Nuk je mos je mos profet neglizhent. Nëse ti i mendon që këto janë të veprimet xahilijetit dhe duhesh me i mendu dhe duhesh me i kuptu, atëherë largoje xahilijetin. Kërko ndihmën e Allahut, seriozitetin, njohuri, diturinë, ilmin. Pështetun Allahun subhanehu ve taala dhe këto dukuri negative më varësisht prej malsis duesh do të ti me marë një fuqi më shkput prej tyne dhe pastaj do të stabilizohesh është do të ilaci dhe qetra që është e rëndësishme do të me marë hapat e shpejt në pastrimin e zemrës që të ndish knaqësinë e ibadetit knaqësinë e adhurimit ta ndish knacin e namazit, nëse arrin, me ndi knacin e ibadetit, ti nuk ke mundësi mu kon mos për fillës dhe neglijent. E lusë Allahun subhanehu ve taala me emrët e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, që të naboj prej atyre që zemrat tona të pasrohen, zemrat tona të jenë bushën e me iman, e lusë Allahun azze ve gjell, me emrën e ti matë madhë, اللهم إني أسألك بإني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام الحي القيوم الله نفعل جثنيفة الله نتاكوف رحمت مشيرنتي الله عز وجل نبوفت مود الجذب جنات أيوتش كاتشين أساك ذا تشلوم أشبه الله سبحانه وتعالى بوزدول شمت ميدة تشبه ميدة شيطان لوس الله عز وجل برفاليه Gjerë në takimin e arshëm, u lënë në mbrojtë dhe kujdesin e Allahut Azza wa Jall. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.